para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Shkurte Fejza është një emër mjaft i çmuar për Shqipërinë, por edhe për Kosovën. Kontributi i saj në muzikë është i paçmueshëm. Së fundmi, ajo është nderuar me çelësin e qytetit të Tiranës nga kryebashkiaku Erion Veliaj. Artisti e madhe u nderua vetëm pak ditë para koncertit të madh të 50 vjetorit të karrierës, që do ta mbajë në sallën e kongreseve me datë 20 qershor. E nderuar për vlerësimin, artistja shqiptare në rrjetet sociale mes të tjerave ka thënë se u përmbush ëndra e saj rinore për Shqipërinë. Të shumtë janë fansat që do të jenë të pranishëm në koncertin e madhërisëm të Shkurte Fejzës.